Jo, ai ka thonë mirë. Se ka thonë, se ka thonë ashtu, krenar. Se po manipulohet shumë krenar, aty çka u çka u fol me ju. Se po spekulohet, jo zoti shumë. Zoti Sadiku, zoti Sadiku, ti fol, krime, su i dhnu Krimet e luftës jo më duke bërë interpretim s'është e vërtetë. Muja, s'është e vërtetë. Muja ka zënë që krimet e luftës s'është e vërtetë kjo deklaratë. Jo, vepra që nuk është e vërtetë. Ka zënë është që të falen krimet. Ti je duke ka zënë kënoj. Mirë është që të falen krimet. Që kjo është e vërtetë. E mos e le me manipulu Sadiku. Ja, ku krimet Kosova si ka fol? A je duke më dëgjuar mua? A je duke dëgjuar vetë që e do? Unë jam duke thënë se s'është e vërtetë. Ti po më thua mos e lejo. Ku s'ka unë krimet të mi fol? Mirë është mi fol. Dëgjoj profesor Muja ta shpjegon, këna se se din. Matushi, ato. O nuk e din o këna. Ja, po pse si ka një marrë? A kryeministri është në burg nga prokuroria, se se di shohë këtë punë. E dën Matushi pse si ka një marrë. Le mos fol pa lidhje. Se pa lidhje ti si të kupton nocionet bazike, unë mund vjen keq për ty. Jo, nuk e kuptoj kur thua. Që ta shpjegon, ta shpjegon Muja. Unë menoj ku e ka. Jo, ka dal. A ke lexu drejtë penale ndërkombëtare? O kena. Ka gju koktejl. O kena. A e di si ka. Shiko, është lista. Është fol Janë fal krimet e lehta që janë që s'janë kundër trupit dhe njeriu. Tjetër diçka është. Krimet e luftës Muja aty që nuk fol, nuk jetohen. Asnjë vrasje në veri nuk u fol ku. Çka kush s'mundet? Ku nuk u fol? Asnjë krim i rëndë ku nuk u fol. S'mundet mu bo ato. Janë ndaluar me ligj, me drejtën penale ndërkombëtare dhe krimet e luftës nuk parashkruhen. Nuk vjetërsohen. Krimet e luftës, jo, më rekat kriminale. Po dhe urët i Ibres, apo? Me Oliver Jovanoviqin ky. Që ato që Albini e shpalli hero kombëtar. Apo? Ja, pa ja. Se ka shpallë. Ja, ja. Vetëm pak, vetëm pak, duro, sabër, sabër, vetëm pak. Prit veç pak. Shumë je bu politikan. Ti je ende shoqëri civile sipas botëkuptimeve të mia. Vetëm pak. Nuk je politikan. Dal bre. Dal. Se po flo, po flasim për të. Liria dhe pavarësia. Krejt të tjerat janë pjesë e atij çmimi. Dhe shumë popuj në botë din marrëveshje ndërshtetërore, po që kështu kanë bërë marrëveshje amnistime të tilla. Mirë kur i kemi propozuar Kuvendin e Kosovës, disa kanë yes, falin një, jo, ka raste në botë që kanë falë në dorën time, fuqinë time, pse po e them? Dhe kjo kush ka amnisti bile kisha bërë për palën tjetër. Se për mu çmimi.